Po merru prapë me skuadrën tane, thuj. Sa mirë ne e pastrojmë. Ku jeti? O Brikena, ku jeti Brikena? O Brikena. Po them pra. Brikena. Po shkoni thuja ti më i më i dashur, shko thuja. Të bëj një pyetje. Nuk ankohem, unë s'po ankohem, unë s'po ankohem. Unë hiqa dhe prej tavoline, unë s'po ankohem. Shko, kush ankohet, shkon le t'i thotë. Brikena me kë jeti? Domethënë ku jeti? Marrë, ma, është marrë për to më. Po. Rregull, ç'punë ke ti? Është marrë për to. A je këtu? Po. Ti s'merr përgjegjësi në asnjë vend tjetër, ti marr përgjegjësi vetëm për dhomën tate. Po. Kaq. Le të thonë këtore. Jem rregull ti. Më tha se je aty ke kitchen. Jo. Atë me tjerë. Skandalozemi. Skandalozemi. Atë e di Mali, va. Nuk e di asnjë. Se Mali i cakton tani. Po Mali do shofi gjonat. Juve, ju jeni edhe grup më i madh, edhe ju, ju dështoi lideri. S'mujtët me ba lider këtë deshtët ju. Edhe jeni grup më i madh, parameno. Ne grup i vogël edhe... Jo, jo, një minutë tjerë. Jo, jo, një, jo, jo, fare, çdo e mirë e ka një të keqe mbrapa dhe çdo e keqe ka një të mirë. Tradhtar s'kemi. Ju jeni tradhtar vete. Jeni tradhtar vete ju, s'keni tradhtar, normal se jeni tradhtar vete. Tradhtar s'kemi, s'jemi si puna ju. Jeni, jeni tradhtar vete. Ne donim të bënim që herën e kaluar Stenaldo. Po pse bën pra? Po se bën pra se lvizi bomba, bomba i testoj, i friksoj, edhe fillon të. Hipokrizia. Po është shoqja ime, është fiksimi jot. Është fiksimi jot, nuk është shoqja ime. Është fiksimi jot, nuk është shoqja ime. Hipokrizia, s'kam fiksim, unë kam fiksimin te shtëpia. Ajo është fiksimi jot. Unë fiksimin e kam te shtëpia, ti ku e ke fiksimin? Ajo është fiksimi jot. Unë fiksimin e kam te shtëpia, po ti ku e ke fiksimin? Ajo është fiksimi jot. Jo, jo. Fiksimi i tij është ajo. Kjo bën demek sikur përdor Selin, po Selin e përdor haptas këtë. Unë fiksimin e kam te shtëpia ime, jam rahat. Po te shtëpia ime, po ke edhe një fiksim tjetër këtu. Ja, s'kam fiksime, unë po të kisha pas fiksime, kisha maru punë. S'jam si puna Mateos. Po të kisha pas fiksime, kisha maru punë. Unë i shoh gjanat me katër sy, jo me dy palë sy. S'jam si Mateon. I kam katër sy, unë jo dy palë sy, a kupton? Kujdes kur ec, ka shikon ça bën. Se katër palë sy i kam unë, s'i kam dy. Edhe ti shikon atë, kujdes kur jep cigaren. Katër palë sy i kam unë, nuk i kam dy. Edhe ti kur jep cigaren, kujdes. Kur jep cigaret. Katër palë sy i kam unë. Nuk bëj xheloz njeriun, ti bën xheloz Mateon. Katër palë sy jam i kam unë. Ti ke bën xheloz Mateon. Katër E bone xheloz Mateon. E bone xheloz Mateon me Aleso dhe me Mirin. A Diego? A Diego që thash që e ke fiksim? Diego ty? Ë?